Why is that the fool? You were the fast food, not fast food. Po përshëndetje sot jemi këtu me 21 prill, një ditë para ditës tokës. Kemi organizu, faktikisht kemi pas një javë të pastrimeve të kryeqytetit të Prishtinës, që me bo pritje në mirëfillt tokën, ditën e tokës, me prit të pastërt në kryeqytetin e Prishtinës. Prandaj kemi ftu organizata të ndryshme, forcat e sigurisë Kosovës, policinë, zjarfikësit, pastrimit, nxënës të shkollave të ndryshme në përgjithë territorin e kryeqytetit, nëpër fshatra apo ashtu nëpër zona urbane, që ta bëjmë një pastrim të gjithë kryeqytetit. Edhe ta bëjmë këto si diçka, domethënë ti vetësojmë faktikisht qytetarët, shpresoj, lutem që të vetësohen në aspektin e mbajtjes së pastërtisë në përhapësina publike, po ashtu edhe kompanitë ndryshme që hudhin mbeturina. I kemi dy vende ku munden me hudh mbeturina, dy deponi mbeturinash në Obiliç edhe në Mirash, pra atje duhet të qojnë mbeturinat, jo nëpër zona publike, jo nëpër fshatra, në rrugë të fshatrave, pra mos ta ndotim ambientin, ta ruajmë ambientin sepse ashtu e ruajmë edhe shëndetin ton, fëmijët ton, të ardhmen ton. Faleminderit shumë.